Për dirisa Prince Cafe Superliga në Asulli Befasi, Trepça na gëzoi me të vërtetë këtë javë. Zektarët e fituan turneun kualifikues për në grupe në FIBA Europe Cup, duke e mposhtur ekipin irlandez Tinder Stoll si dhe Niko Qerët ekipin Parnu. Para se të vazhdojmë me bisedën me Niko Qerët, fillimisht ta shohim storjen e përgatitur se çka ka ndodhur atje nga kolegu jon Arpon Flugaj. Trepça shkëlqeu në Estoni duke fituar të dy ndeshjet e turneut kualifikues për të siguruar edhe garimin në sezonin 2023-2024 të fazës së grupeve në FIBA Europe Cup. Zetarët fillimisht fituan me rezultat 77-69 ndaj Tinda Stollit në një duel ku shkëlqyen gjatë rregut të katërt, duke shënuar 27 pikë, pranuar vetëm 16. Mikael Etmushiç ishte fenomenal duke luajtur me 22 pikë, 66% saksi për gjuajtje për 2 pikë dhe 50% saksi për treshe. Teksa kontribut të madh, dha Drilon Ajrizi me 18 pikë, 6 kërcime, 4 asiste e Bracy Davis shtoi 15 pikë të tjera. Pavarësisht kësaj fitore, Trepça duhej që edhe në duelin final të grupit përballë vendasve të Parnu të merrte rezultat pozitiv për kualifikim tutje. Të besuarit e Beqiragi që edhe pse nisën qerekun e parë dobët me vetëm 11 pikë të shënuara, gradualisht hyn në lojë për të vituar me rezultat 77-67. 4 ishin basketbolistët me pik 2 shifrore në këtë sfid. Qimanga pati double-double prej 14.12 kërcime, Bracy Davis shënoi 17, Tmushiç 14, ndërsa Van Ostrum 12 të tjera. Tashmë në fazën e grupeve, Trepça do të luajë ndaj skuadrave të Zeze Leiden nga Holanda, Apoel Galin nga Izraeli dhe Gravelin Dunkirk nga Franca. Ashtu si që paralajmërova edhe në fillim për të folur rreth këtij suksesi historik, në studio i kemi të ftuar Drilon Ajrizin, mirëmbrëma Drilon. Mirëmbrëma. Si dhe Erjon Kastratin, mirëmbrëma Erjon, na ke munguar në studio, kohë gjatë gjatë, mirë se erdhe. Mirë se gjithë. Fillimisht dua t'ju uroj për këtë sukses historik, me të vërtet të gjithë ju kemi gëzuar shumë, po besoj që edhe ju normalisht dhe po shpresojmë që edhe ju edhe PA të arrini sa më larg në kuadër të fazës së grupeve. Drilon, po fillojmë me ty, normalisht e dim që keni udhëtuar për këtë qëllim, por a e keni pritur realisht që do të arrini të i merrni këto dy fitore dhe çfarë kuptimi ka ky kualifikim edhe për klubin, por edhe për ty personalisht? Kemi fillu qysh herët me u pregadit për këto dy loj, edhe kemi arrit që kundërshtarin me njoft detajisht, dhe më thonë, shumë e kemi skautu kundërshtarin edhe kemi arrit definitivisht me i eliminu antë matë fort atyne dhe më thonë me i sulmu tek pjesë atyne më e datë edhe që ajo në apruni dhe më thonë dhe tek kë rezultat. Kë sukses është një sukses i shumë fisht, për arsye se është hera parë që klubi Trepçës merë nga në FIBA Eurocup, dhe më thonë këtë kompeticion ka shlartë, merë pjesë, edhe dhe më thonë fazën e grupeve, e kam fjallën, është një ndjenjë shumë e mirë, për arsye se me të vërtet përshpërblet një punë, cila po bëhet shumë e madhe në klubin, dhe më thonë duke fillu prej menajmendit dhe tek ne, është një edhe për mu si lojtar, është një ndjenjë shumë e mirë që më t'jesh kontribut dhenës në këtë sukses ka shtë madhë, të më thonë, për klubin, për qytetin, po si që të thedhe ti, ka qenë gëzim për këtë Kosovën, se me të vërtet është një hapë shumë i mirë për këtë basketbolin, mi pas dy ekipe në grupe të këti kompeticioni, është me të vërtet një ndjenjë shumë i mirë, kështë që shpresoj që me punën që jemi duke bo, me angazhimin që jemi duke tregu, sidomos në palestrë minatori të kemi paraqitje shumë më të mirë, gjithashtu edhe jashtë do të mundohemi të përgatitemi sonë. Gjithsesi do të flasim edhe për grupin në përgjithësi. Erjon, sa ishin të vështira këto dy ndeshje? Tha Driloni që jeni përgatitur goxha mirë, po sa ishin të vështira ndeshjet që i zhvilluat edhe ndaj ekipit Tinder Stoll, por edhe ndaj Niko Qerve? Ata kanë qenë vendas, por gjithsesi arritët të mbani fitore. Pa dëshëm që lojtë Evropës janë koqat fështira, tu e marë parasysh edhe uthimin e gjatë që e kemi bo deri në Estoni. Mi po që si dhe tha edhe Driloni, shumë herët kemi fillu më përgatit për këto dy loj.
I kemi njoft mirë, me një sistem të lojës të mirë. Ja kemi dalë, ja kemi arritë qëllimin, Besadion është edhe i pari klub që përmes kualifikimeve që pi grupeve, apo, jemi kualifiku, po. Kështu që është një gjë shumë e madhe. I kësha falenderu krejtve edhe me punën e palëshme të kryesisë, ta përmeni edhe këto, se për në me janë gjithmonë me neve. Edhe jemi shumë të lumtur, tash i mezi përpresim i anisë edhe fazën e grupa. Drilan, në realisht, Trepqa gjithmonë ishte në hub, do thot paraqitjet e viteve të fundit ishin mjaft të mira, por po ju mungon të diçka në finalizim. A ishte trajneri Beqiragic pikërisht ai i nevojshme që Trepqa ti marrë edhe këto rezultatet, pasi loja ishte, por po mungon të ai finalizimi. Pikërisht në këtë moment, vjen trajneri Beqiragic dhe ju ndihmoj që ti merrni këto dy fitore. Është normal që se cila skuadër e ka për lakmi me pas një trener si treneri Adis. Është një trener dhe më thonë që ka kualitet shumë lartë edhe një trener që li ka përvoj shumë madhe, po din me në mbajt në kontrolë se cilin pjeneve, se si që dhjetë Mitrovic, dhe më thonë, është shikushmëria shumë e madhe, edhe normal që lejtarë, dhe më thonë, shpesh futen edhe në presionin ndryshme, po treneri po është ajë cili, po me të vërtit, po din me menagju situatën, po din me si cilin lejtarë me umarë, kështu që besaj që transferi ma i mirë ka që i nadisi këtë vete. Më i qëlluare, për po e sonës psichike, që ka ka ndruar se pasi po e përmenë që realisht ka pasur Trepqa që andërshta mësë shumë ti nevoj që psichikisht përnohet me lojtarë për shkak presionit, priqëmërive, të më tha, por që ka ndryshuar diçka tjetër edhe, a është kjo Trepqa ajo që është përjep maksimumin, normal përjep një maksimumin, po a do qoj më shumë nga Trepqa? Ta them drejten, treneri Adis është një pej trenerave që me të vërtit ka një sistem këtë ndryshet lojës. Edhe skuadra, jam i bindën që ka me kalu muje, nuk ka me mujtë me e kopë sistemin që a e dënë. Kështu që ne jemi shumë largë, besoj asoj që aj po e dënë, aj po e kërkan për nesh, kështu që besoj shumë që tani jemi të uformu si skuadër, gjithashtu edhe shumë lejtarë nuk kanë arritë ende me kap ritmin, edhe ato që po e kërkon treneri me ku, shpresoj shumë që kemi me arritë me kap, edhe me bu një sistem plus që aj po e dënë, që besoj shumë që kishme na dhuru shumë suksesin talë. Erion, një gjithë që nga ka rënë në sy dhe në ndeshjet në Estoni, ishte fakti që keni pasur për krajet e tifozve edhe atje. Sa ju ka motivuar kjo? Pa të shumë, na gjitho kënë që shkojmë kemi përkrajën e të pasë. A keni qenë befasuar? Befasuar, pak po jo shumë. Na gjithmoni përjesim, gjithmoni dim që Trepqa ka tifoz gjithkun në Evropë në botë. Kështu që pa tjetër kanë qenë një motivimi madhë, do kanë ardhë edhe për Finlandës, kështu që bashkë me ataja kemi arritë qëllimin, është një... A ka qenë një motivim plus për juve, kërë e dini që e keni përkrajnë i tifozve? A tjetër edhe, natyrisht, tifoz të Trepqës, aty ma të gjurëshme të kanë qenë, kështë që sigurisht është një motiv shumë i madhë, është motiv shtesë. Drilon, në grup janë me ekipin nga Izraeli, HPL Galilei Lyoni, pastaj Leiden nga Holanda, si dhe ekipi francez Fair Lines Dunkerque. E dim që faza e grupeve është diçka tjetër, e dim niveli, se qëfar ekipe janë, por a i keni analizuar dhe një më tani këto ekipe? Ta thëmë drejtën e në orë të prantën edhe kemi pushu në vikend. Paka shumë, a ke informat? Une, këtë qka ku mujtë me marë informat, ta personalisht nuk kemi futë ende në... Ta që kemi lojen me pejen, sigurisht që pej sëtë kemi me fillu me u pregatit për klubin e PES, lojën e PES, edhe kështu që, po që aku mujtëne me po normal që tri skuadrat kanë kualitet shumë të lartë, edhe tri skuadrat dhe me thonë, katër skuadrat e grupit më tojnë që me kalu tutje, kështu që do t'jetë me dëvërtit shumë shtirë, po do t'mundohemi që i lojtë si vendas zboshku me gjithë Mitrovicin, dështë ta gjithë Kosovën t'i fitojmë, edhe tani pse jo me pak fatë ndë një loj ashtë t'a fitojmë edhe t'kallim tutje, pse jo. Erion, cilat jam pritëshmërit
nga tani nga faza e grupeve, a besoni që ndoshta mund të arrinë suksesin historik që ka pasur edhe Prishtina kur u fut në top 16-she? Ti të paktën e din si është të punosh edhe me trajnerin Beqiragi, tashmë je edhe një vit tek skuadra e Trepqes, një gërshëtim mjaft i mirë, po besoj që je bashkë me të Mushiqin ai vetmi që i din të dy anët edhe çka mundet me dhuru Trepqa në vazhdim. Po, faza e grupeve është shumë e vështirë. Nuk vedi sa që ka me ndohë tashë me ekipin e Izraelit, po ekipi Leiden i Holandës, sa e dihune kanë fitu Superkupën e Holandës e tashë, edhe ekipi Francës është shumë i mirë. Mirë po që tha Drilloni, lojtë në shpik, kemi mundu na me Tron Mitrovicën edhe Kosovën, që më mundu më paracitë sa ma mirë, tani të këshurim. Shpresojmë rezultate pozitive. Po shpresojmë definitivisht edhe ne. Realisht po besojmë, pasi që paraqitjet po shojmë ngritje të ekipit dhe po besojmë që do të ketë edhe rezultate pozitive edhe në fazën e grupeve. Drilon, të flasim pak edhe për Superligën para se ta mbyllim edhe këtë bisedë. E pam një vikend mjaft interesant në një Renan, një fitore e lehtë realisht, më të themi, e Sigal Prishtinës, pastaj ai derbi ndërmjet Vllaznimit dhe Proton Cable Prizren, ato dy skuadra janë aty, por befasia erdhi nga Istoku që e mposhti bashkimin. Sa ke arritur ti përcjellësh këto ndeshje? Kam shikuar gjitha ndeshjet, kam shikuar që janë zhvilluar këtë vikend. Sa i përket lojës së parë, ta them drejtën, kam pritur më shumë për Ivillit. Me të vërtetë ka një roster shumë gjatë lojtarëve, edhe po nuk po arrin as një anë për lojtarë, nuk është të e tregu atë momentumin e vetë, nuk po mundet me kap atë momentumin e vetë, kështu që qëka është problemi, unë aty nuk mundet me ditë, se nuk është që e kumë përcjellë vazhdimisht me shiku se qëka është të ndodhë. Prishtina e shfrytëzoi shumë mirë, gjithashtu edhe Prishtina pat një përqindje shumë mirë të shutit, erdhën pa lojtarë vendorë, edhe tek Prishtina edhe këtë lojë, normal që pa lojtarë vendorë, e them se cili pa pas paraqitje të mira lojtarë vendorë, asnjë ekip nuk mundet me pas stabilitet. Prishtinës po i mungonin në paraqitjet e lojtarëve vendorë. Që paraqitjet e lojtarëve vendorë e bën diferencën dhe arritën me, do të thonë, gjatë gjithë lojës me dominu Yllin. Sa i përket lojës tjetër, Istogu me të vërtet i përgëzaj djenë, luftun, kanë luftu shumë. Normal që në lojtë e para kanë qenë si në mulli pak se kanë normal që Superliga dalën për ligës të parë, edhe lojtarët që kanë lujtë në lujtë në Istogu kanë lujtë vetëm në për ligë të parë dhe asnjë nuk e kanë ditë frymën në Superligës, ndërsa tash besoj që me ku kanë me arritë me umësu edhe me tregu talentën e tyne të cilin e kanë, ndërsa bashkimi u fut lojtë u po ashtë qarë që po është fut në loj me një neglijëntë të hatashme që... I kanë nënçmuar. Po, nënçmim të hatashme që kanë me e përfundu lojën e normal që ndi të sodit se cila ekip, se cili lojtarë po din me lujë basketbol, kështë që pa pos disiplinë, pa pos angazhim, nuk mësh me fitu asë në ndeshje. Erjanë, si është ati këtë edicion? Një fitore befasuese i Istogut, paraqitje e mirë, luftë të tëre, a me ndonë që do t'i kemi ti skuadra konkuruese? Apo ka dalim? Mendoj që po, mendoj që prapë do t'i kemi 8 skuadra që u po edhe që tash në vikend, që edhe Istogu tash, se në fillim u doken pak që ndoshta nuk janë nivel, po bashkimi ka fitu 2 lojtë e para, tash e hupën për Istogu, kështu që presim ligë barabartë, pa asë një 0 neglijëncë, do të me lojtë kretë lojtë 100%, nëse dojmë me arritë diçka, kështu që... Kë është rival më të fortë, këtë edicion, dhe thotë, kë është një që... Diri në fund dhe të shkani kokë më kokë. Po, besoj që Prishtina, edhe Peja, edhe Ylli i kanë ekipet shumë të mira. Ylli deri stash nuk ka rritë me tregu. Prishtina po, edhe Peja i kanë ekipet shumë të forta. Ta shohem, kemi mundu se cili. Drilan, kë është rival më të fort deri në fund? Qka bëshuajnë pak të ndëritash edhe të shumë herët? Filimi, përst vetë filimi edhe, si që thasht edhe me herët, tyllim e të vetit ka një roster shumë mirë. Po, loj nuk ka, kështu që a do të kjenë tarmën, në betet me po. Kështu që unë e besaj shumë që Peja dhe Prishtina dhe tjenë kandidat kërësor për titull kampionit, të më thonë, krash, neve dhe Yllit.
Misa Firnderu, faleminderit shumë që ishit, na ndëruat me prezencë, edhe njerë ju uroj për sukses dhe shpresoj që të riktheheni në studio për sëri me sukseset të tila. Atëherë të ndëruar shikues ishim me dyshen e Trepqës, Drejon Hajrizin dhe Erjon Kastratin për të folur rreth suksesit historik të Zehtarëve, si dhe për edicionin e ri të Superligës. Shkojmë me pak marketing për të u rikthyer me pjesën e fundit e emisionit. Ekskluzivisht në Pakon Premium Plus. Tani po fillon sezoni sportiv ekskluzivisht në Art Motion. Mbi 40 liga sportive, ndërkombëtare dhe ato të Kosovës. Premier League, UEFA Champions League, Europa League, La Liga, si dhe shumë e shumë të tjera. Liga u bëric në Art Motion. Art Motion, tjetër nivel.